Mirëmbrëma. Në të tanishmen gjithmonë ndjehet edhe e kaluara. Ndonjëherë ajo është modern, ndonjëherë ajo lë gjurmë të pashlyera, e ndonjëherë ajo ngjelet vetëm një kujtim I zbeht. Mbase kjo mund të jetë edhe porosia kyçe e ekspozitës së famshme Past is Now, e cila para rreth 2 vitesh është hapur për herë të parë në kuadër të festivalit fotodoks në München të Gjermanisë. I nderuari kryetari I Ferizajt, zoti Maren Sfarqa, e nderuara ambasadore e Gjermanisë në Kosovë, zonja Angelika Vitz, të nderuar kolega artist, artdashës, dashamirë të kulturës dhe artit, zonja dhe zotrinj. Në emër të Galerisë së Arteve në Ferizaj, ju falenderoj që keni ardhur në hapjen zyrtare të ekspozitës së mirënjohur Past is Now, të cilën e ka organizuar Muzeu I Münchenit në kuadër të festivalit fotodoks. Mbas një turneje në region, në Zagreb, në Beograd, në Sarajevo, në Shkup, jemi të nderuar që kjo ekspozit ka ardhur edhe në qytetin tonë në këto ambientet e bukura të Galerisë së Arteve këtu në Ferizaj. Kjo ekspozit realizohet në bashkëpunim dhe me ndihmën e Muzeut të Münchenit, festivalit fotodoks, Institutit Goethe, Departamentit për Kulturë, Rini dhe Sport në qytetin e Ferizajt dhe të qendrës multimedia nga Prishtina. Ekspozita përpos në hapësirën e galerisë, është e shtrirë, edhe në hapësirat tjera të këtij kati, përfshi edhe korridorin përkatësisht dhe ju ftoj që në vazhdim të vizitoni edhe hapësirat të tjera të këtij ambienti. Në vijim kisha dashur ta ftoj kryetarin e komunës së Ferizajt, zotin Maren Sfarqa, që ta përshëndes hapjen e kësaj ekspozite. Nderuara ambasadore e shtetit më të fuqishëm të Evropës, Gjermanisë, zonja ambasadore Fitz, të nderuar përfaqësues të Goethe Institutit, të nderuar përfaqësues të multimedias, krijues, dashamirë të artit, në veçanti të artit të fotografisë. Jam shumë I lumtur që më jepet kjo mundësi për të qenë bashkë me ambasadorën këtu, si kryetari I komunës, për të shprehur falënderimin tim dhe konsideratën e jashtëzakonshme që në vazhdën e ekspozitës lëvizse nëpër shtetet të rajonit është përzgjedhur pikërisht Ferizaj që të ekspozohen këto fotografi të bukura, të cilat tregojnë një histori të dhimbshme, një fakt të hidhur të shtetit në për cilin kemi jetuar dhe të popujve tonë si edhe të qytetarëve tonë, shqiptarëve të Kosovës, të cilët e kanë përjetuar edhe vetë luftën, e cila më shumë se me çdo fjalë po ilustrohet si faktografi e rëndësishme përmes fotografisë. Unë mendoj që edhe komuna e Ferizajt, edhe artistët e Ferizajt në lëmjen e fotografisë tashmë ka një përvojë të mirë, si edhe duke pas parasysh prezencën e tyre dhe pjesëmarrjen nëpër ekspozita të ndryshme ndërkombëtare, por edhe nëpër media të ndryshme të fuqishme botërore, që tregon që ne kemi mundësinë edhe përmes kësaj ekspozite që të krahasohemi, që të shohim potencën tonë krijuese dhe të shohim se cili është këndvështrimi I fotografisë që realizohet në raport me të tjerët që vinë nga shtetet e zhvilluara, siç është Gjermania me këtë rast. Unë falenderoj përzemërsisht gjithë ata që në çfarëdo mënyre kanë kontribuar që të organizohet kjo ekspozit, e cila do të jetë në kujtesën tonë për një kohë të gjatë dhe e cila sigurisht që është një nderim për qytetin e Ferizajt dhe për gjithë krijuesit që krijojnë sot në komunën e Ferizajt. Gjithashtu falenderoj gjithë organizatorët, në veçanti edhe drejtorinë e kulturës dhe punëtorët që kanë punuar me përkushtim për realizimin e kësaj ekspozite. Faleminderit shumë. Faleminderit kryetar.
Kemi kënaqësinë u tha edhe nga kryetari i Sfaqja dhe nga gjithë ne këtu, që sonte këtu i kemi edhe shkëlqësinë e saj, ambasadorën e Gjermanisë në Republikën e Kosovës, zonjën Angelika Fitz, të cilin e ftoj që t'i thotë disa fjalë. Pra Fitz. Dear Mayor Svacha, ladies and gentlemen, dear guests, it's a great pleasure to be here for the opening of this exhibition this evening. Nderuar kryetar zoti Sfaqja, të nderuar të pranishëm, të nderuar mysafir, është kënaqësi e madhe që jemi sonte në hapje të kësaj ekspozite. This exhibition unites photographers from Germany and from the Balkans. Kjo ekspozitë bashkon pra fotografë nga Gjermania dhe nga Ballkani. It was created for the Photodoc Festival in Munich. Since last year, the Goethe Institute has been showing this exhibition in different countries in the Western Balkans. Ekspozita pra është krijuar në kuadër të festivalit të Fotodoksit dhe që nga viti i kaluar, Instituti Goethe po e shfaq këtë ekspozitë në vende të ndryshme, në qendra të ndryshme të Ballkanit. This regional approach makes it very valuable to bring people together and to have the beginning of some kind of common view on the past and the Balkans. Kjo qasje regionale jep një rëndësi më të madhe për faktin se përpiqet pra mëton që t'i bëj bashkë vende të ndryshme, njerëz të ndryshëm nga Ballkani për t'i përbashkuar qëndrimet e tyre. So in our view, this exhibition and the photographs really express some European spirit. Sipas pra mendimit ton, qëndrimet e këtyre fotografive po shprehin një shpirt europian. And equally well chosen is the topic of this exhibition. The past is what determines the present, and this is true for all Balkan states as well as it is true for Germany or France and other states in Europe. Dhe gjithashtu tema e kësaj ekspozite është shumë e qelluar, sepse e kaluara është ajo e cila në fakt e përcakton të tanishmen. Dhe kjo vlen si për shtetet e Ballkanit ashtu edhe për Gjermaninë dhe për shtetet tjera europiane. In my country, the crimes of the Nazi terror as well as German reunification, on the other hand, have had a defining influence on the German identity that lasts until now and continues to be very important. Në vendin tim, si krimet të nacistëve në njërën anë, si bashkimi i dy Gjermanive në anën tjetër kanë pas një rëndësi të madhe dhe kanë definuar identitetin e cili ekziston sot dhe i cili vazhdon edhe në të ardhmen. In the Balkans, many aspects of the recent history are still contested, which is not surprising considering the fact that the war has been over only 20 years. So 2 decades is one generation, not even, and that's not a whole lot to face your own history. Dhe në Ballkan po ndodh ajo që pas 2 dekadash të konfliktit kemi sërish do të thotë të një historie të vonë, kemi sërish kundërthënie historike, por kjo nuk është diçka për tu habitur sepse përsëri 2 dekada nuk janë një periudhë gjatë për t'i tejkaluar dhe për t'u ballafaquar me të kaluarën. We think that it is impossible for every nation to shut out the past, and there comes a point where confronting the past and the history is a starting point for many good things such as reconciliation and regional cooperation and exchange. And this starts, for instance, with the children in schools by having common school books with a common narrative on the past. Ne konsiderojmë se nuk është zgjidhje nëse historinë në një farë forme e mbyllim, po historia në fakt duhet të ballafaqohet në mënyrë që kjo të jetë një pikë fillim i mbar për një të ardhme më të mirë. E njëra prej mënyrëve për ta bërë këtë është duke ju qasur do të thotë librave shkollor, ku do të kishim një histori të përbashkët të librave shkollor për gjithë popujt e Ballkanit. And equally important are art projects that bring together people so that you can see
from different perspectives of what the other person thinks. Dhe gjithashtu me të një rëndësie të veçantë janë edhe projektet artistike, të cilat bëjnë bashkë artistët të ndryshëm për të parë edhe për të ballafaquar pikpamjet e ndryshme të artistëve. And that's the starting point for mutual understandings. Dhe ky është gjithashtu një pikë fillim për një mirëkuptim të ndërsjellët. So I would like to invite you to have a look at these wonderful photographs and to discuss and talk about them. Thank you very much. Ju ftoj të gjithëve që të shikoni këto fotografi të mrekullueshme dhe të vazhdojmë të bisedojmë në lidhje me to. Ju falenderit shumë. And thank you for the mayor for hosting this exhibition in Ferizaj. Dhe i Thank you. falenderojmë kryetarit komunës që ka qenë ndikuesiri kësaj ekspozite në Ferizaj. Ju falenderit. Faleminderit shumë shkëlqësi. U tha edhe më parë, për realizimin e kësaj ekspozite kanë kontribuar një numër i madh i njerëzve, ndërta është edhe zoti Zeni Ballazhi, kuratori i Galerisë së Arteve, Galerisë Kombëtare të Arteve, të cilin e ftoj për fund për një fjalë rasti. Faleminderit. Në radhë parë, në emrin tim personal, ju falenderoj gjithë juve që keni ardhur këtu në këtë ekspozitë dhe desha të them që nuk është lehtë një ekspozite primatit të tillë të shpaloset në një hapësirë të tillë siç është galeria këtu në Ferizaj. Unë falenderoj të gjithë stafin teknik, falenderoj kryetarin e komunës, drejtorin e galerisë, kuptohet që edhe ambasadoren. Unë në emrin tim personal po them që kjo ekspozit nuk ka qenë lehtë të shpaloset për faktin se këtë ekspozite përbojnë teknika të ndryshme të prezantimit të ideve dhe siç u tha edhe më herët, një histori e kaluar duke e kthyer në një kreaturë bashkëkohore të kohës sot të shpaloset apo të jepet nëpërmes ideve të këtyre artistëve nuk është lehtë dhe mu më vjen mirë që një histori e kaluar pikërisht dominon nëpërmes artit dhe artistëve. Unë mos e zgjas më shumë, do të falenderoja stafin teknik, të cilën bën të mundur ngritjen në këmbë të kësaj ekspozite. Kuptohet që pa ta nuk do të ishte mundur kjo hapje e kësaj ekspozite. Faleminderit dhe kuptohet që këtë ekspozitë shoqëron edhe një katalog mjaft ekskluziv, për të cilën ka informata të mjaftueshme sa i përket ideve, sepse kjo ekspozitë përbohet edhe nga artistë mjaft të dëshmuar ndërkombëtarisht. Unë shpresoj që të ardhmen kësaj ekspozite t'i bashkangjiten edhe artistë nga Kosova, që do të marrë një rrugtim edhe në prezantim të shteteve tjera. Kështu që unë artistëve ju uroj suksese në ekspozitat e radhës. Faleminderit edhe një herë gjithëve juve. Faleminderit shumë zoti Ballazhi dhe siç e tha edhe shkëlqësia e saj zonja ambasadore, fare në fund uroj ta shijoni këtë ekspozitë, gjitha këto fotografi, por të shijoni edhe diçka në tryezë, thanë që është edhe një koktejl rasti. Kalofshi bukur. Thank you.